El Basani kërkon të rimarë kreun e Kjasivi Kimi, ndërsa Lushia të marë pikët për të filluar distancën me zonën e ftohtë Kjasivi Kimi. Ju përshëndes gjithëve miqtë të MCN 24 me këto pamje të drejtë për drejta nga El Basani Arena, aty ku do të duhet ndeshja e vlefshme për javën e 27 të kategorisë parë mes El Basanit Vendas dhe Lushnjës. Arbitri që do të vendos drejtësi Albert Doda me asistentët Delin Kasa dhe Ediena Kapgjiu në këtë sfidë shumë të rëndësishme për fatet edhe të dyja skuadrave që do të kërkojnë patjetër të marrin maksimumin me drejtuesit kryesor të dyja skuadrave, por edhe me personalitetet të qyteteve. Vjen kjo përballje shumë interesante mes dy skuadrave që në dy fazat e para është dominuar nga ekipi i Elbasanit me dy fitore, 3-2 dhe 0-1. Pa u përkohë me formacionet zyrtare, Neville Dede që zbret skuadrën e tij me një 4-3-1-2 me Totoshin Port, Lila nga e djathta dhe Solomao në të majtë, Zaimjet e Lushi në qendër, Kasa për para mbrojtjes, Hasani, Leo Melo dhe Gjila për të plotësuar mes fushën dhe Leshaj bashkë me Hoxhajn në majën e sulmit. Sa i përket formacionit, Lushnjar të Gugash Maganit me një 4-2-3-1 e zbret ekipin trajneri. Pjani parë për Neville Deden, trajnerin Elbasanit që ka arritur të marrë rezultate pozitive dhe të ketë një lloj distance sigurie me ndjekësit për të siguruar ngjitjen e elitën e futbollit shqiptar. Lushnja që do të luajë me 4-2-3-1, siç e thash, Ali Muçaj në port, Magani në të djathtë, Dragoj do të luajë, Majta Zuruço e Kasmullarin në qendër, Leo Matjë në mesfushë me Kananajn, ndërkohë që Jerry Wilson, Tabaku e Murati në mbështetje të sulmuesit Preknica. Plani parë për Gugash Maganin, një nga trajnerët e mirënjohur të futbollit shqiptar, jo vetëm në superiore, në kategorinë e parë, për momentin drejton ekipin e Lushnjës. Ka pasur disa përballje me Neville Deden në të shkuarën, në të gjitha kategoritë 7 herë. 4 fitore për Deden, një barazim, 2 për Maganin. Topin e parë luan skuadra e Lushnjës, që luan me fanella të bardha në këtë ndeshje Elbasani me ato tradicionale. Për momentin në vendin e dytë Elbasani, duke qenë se skuadra e Bylisit e fitoi ndeshjen e saj të kësaj jave dhe e mori vendin e parë, kështu që do të kërkojë patjetër ekipi Vendas të rimarë kreun, ndërkohë që Lushnja për t'i dhënë vazhdimsi atij rezultati pozitiv në javën e fundit ndaj Ivorës me përmbysje. Provojnë ta qarkullojnë topin me Kasmullarin, i cili kërkon këtë pasim të gjatë, shumë të fortë, që është i pambritshëm nga numri 7, Oriel Murati. Fokusohet Bruno Telushi që e nis me shpejtësi topin me shokun e repartit të tij, Zaimi, edhe njërë tjetër është Telushi. Provon të luaj në të djathtë aty ku ndodhet ish lojtari i Egnatias, Bledar Lila. Kasa e lën mbrapa tek Telushi, provon të dalë ai me topin këmb tani. E humbet shansin për të nisur një top të gjatë në zonën ku ishte i shkëputur numri 16 Edon Hasani. Në anën tjetër shkon dhe gari vënia ansore për ekipin e Lushnjës. Edhe njërë pasimi i gjatë që gjithsesi do të kishte kapur në pozicion të parregullt Muratin. Ndërhyrja me kokë nga Kasa këtë herë përfundon në rivënja asore sërish për Lushnjën, disa metra më përpara e ka në duar Dragoj. Ish lojtari Korabit, pasimi në qëndër. Del topi edhe një tjetër jashtë vijave, Ardit Hila ka prekur për të fundit, kapiteni skuadrës. Këmgull Lushnja është rëzuar. Murati ishte Preknica, im falni, por nuk ka asgjë, sërish topin e kanë ata dhe vjohet tani e rikuperon Elbasani me Ardit Hoxhajn. Vjen ky pasim në thellësi. Me gjitha të është më i shpejt aty Paolo Kasmullari.
E nxjerr topin Dragoj, megjithatë në mënyrë të gabuar për paksa nuk e rikuperoi Hila. Provon ta çojë në anën tjetër, ka shkaktuar faull kapiteni. Ndaj numrit 26, Matthew Leo Valentin mesfushor. Do të jenë shumë interesante duelet në mesfush mes lojtarëve të të dyja skuadrave që do të kërkojnë patjetër që të rrëmbejnë terrenin dhe topin. Ali Muçaj që i bën apel skuadrës të spostohet përpara për të nisur këtë top të gjatë që e dorëzon më njëherë tek Zaimi, megjithatë sërish në këmbët e Lushnjarëve është topi. Ishte Endri Magani. Rikuperon tani Elbasani, nis me shpejtësi. Numri 22, Arsel Leshi, që e nxjerr topin me djathtën, pasimi mbrapa, është ndalur nga arbitri, kështu që do ta ketë sërish topin në këmbë skuadra e Elbasanit. Eri fillon me shpejtësi, Edon Asani tek Bruno Telushi. Provon të rëmbej fushën Elbasani, dhe Dalila në qendër me Hilën kombinon. Shumë lojtar me eksperiencë në elitën e futbollit shqiptar në skuadrën e Elbasanit, për këtë arsye ka arritur të marrë patjetër rezultate pozitive dhe me një hap drejt ngjitjes në elitën e futbollit shqiptar kërkon ta bëj këtë si skuadra kampione e vendit të parë. Ka pasur një gardh të ashpër me Bylisin, edhe ata ekspert të kësaj kategorie. Kasa e kthen topin mbrapa, tani është tek Telushi që provon të hapë në zonën e Solo Amaos, por Magani mjaft mirë me qetësi e kthen tek portieri Ali Muçaj. Minuta e 5 e sfidës, rezultati vazhdon 0-0 ende. Të dyja skuadrat po studiojnë njëra tjetrën. Topi gjatë edhe njërë tjetër i portierit. Rikuperohet Edon Asani, zgjat këmbën, por nuk ja del. Magani rikuperon, ndërkohë që Jerry Wilson e merr mirë topin, pasimin qendër. Lufton Edon Asani, po ashtu edhe Soramao. Sërish Lushnja provon të dalë në qendër me këto topa, por ka një faull. Rrymje të gabuar ndaj numrit 20 Altin Kananaj. Kështu që do të kemi një goditje dënimi për skuadrën e Lushnjës për të provuar të përtedhur një top të gjatë drejt zonës së Totoshit. Ishte Ardit Hila që ndërhyri nga mbrapa, por paksa nuk i shkaktoi një faull edhe shokut të skuadrës së tij. Vendos murin mbrojtës me Hasani dhe Hoxhajn, ndërkohë që lojtarët e Lushnjës me syt nga trajneri Gugash Magani për t'i dhënë udhëzimet se si duhet ta kryejnë këtë goditje dënimi. Merr vrull Endri Magani, por e lë topin ai për një skem tani që e kërkon në thellësi. Provon ta kthejë në qendër, ishte shumë i fortë ai top i pamundur për t'u arritur. Kërkuan të organizonin një skem me Tabakun. Fokusohet edhe njërë tjetër Gugash Magani. Ditën e sotme u luajtën disa ndeshje të kategorisë parë, ku Bylis arriti të fitonte 2-0 ndaj Kastriotit, Flamurtari barazoi me Apolonin pa gola, Luzi fitoi me Burelin 2-1, Tomori me Besën Humbi 1-4 dhe Vora 2-3 me Korabin. Ndërkohë që do të kemi një goditje nga këndi tani. Do të shkoj për ta ekzekutuar Miguel Gustavo Saramao. Do të ketë një krosim me të majtin ai për ta bërë të rrezikshëm për gjithë shtatlartët e Elbasanit, të cilët janë të shumt në zonën e Lushnjës. Shohim krosimin që vjen në shtyllën e parë, devijohet topi, shkon në anën tjetër, kjo kthes, mendet aty Ali Muçaj e ka në duar. Ishte tentativa e Ardit Hilës që provoi fluturim thi, pa i ndryshuar dot drejtimin aty topi. E luan me këmbë Ali Muçaj në të djath tek Magani, pasimin i qendër. E kthen edhe një tjetër shoku i skuadrës së tij, Leo Mathieu Preknicaj.
E Ultopin por në mënyrë të gabuar rikuperon Elbasani me Bruno Telushin. Kushte perfekte për këtë ndeshje këtu në Elbasan Arena për të shijuar një pasdite të bukur futbolli. E pikërisht tifozët kanë qenë një nga armët e forta të kësaj skuadre që e kanë ndihmuar shpesh për të arritur rezultatet në momentet vështira, e kanë shtyrë ekipin për të dalë triumfues. Shojmë të mundësi kundërshtymi tani për skuadrën e Lushnjës. Preknica i niset me shpejtësi në duelin me Bruno Telushin, që vendos të shpalos eksperiencën e tij në këtë ndërhyrje. Do shta e kuptoi që me vrap nuk do të ndalte dot kundërshtarin. Vendosi të bënte këtë rëshqitje për t'i ndalur hovin drejt zonës së Totoshit, ndërkohë që kemi Rivën Jansore. Ka marrë një goditje Preknicaj, ishte afër Albert Dota. Ky është momenti, Lilave te Lushi, ka thjesht Rivën Jansore për Elbasanin. Salomao e lë topin mbrapa në mbrojtje tek Zaimi. Kasa për para, Edon Asani kërkon të gjej Ardit Hoxhaj, nuk ja del dot. Gjeri Magani, pasimi për para, ndërhyn edhe njërë tjetër Zaimi. Rikuperoj topi nga ana e skuadrës Lushnjës me Matje, që vendos të luaj me portierin. Sa i përket klasifikimit, Bylisi si që thash në vëndin e parë me 61 pik, Elbasani 60, pa logaritur rezultatin e kësaj sfide, ndërkohë që Lushnja është në vëndin e 7 për momentin në zonën, që asë nuk rezikon rënjen, por asë nuk është në play-offin për kategorin e parë, për kategorin superiore, më falni. Do të duhen pik për të arritur aty, por pik të cilat do të shërbejnë edhe për të shpëtuar ekipin, që kaloi një sezon me ulje ngritje të shumta. Megjithatë, është një skuadër me traditë, edhe ajo me një tifozëri të jashtëzakonshme. Edon Asani, vjen krosimi interesant brenda zonës, topi që mbetet aty, ndal portieri Ali Muçaj. Qendrore ishte tentativa e Ardit Hoxhajt. Vazhdon aksioni, Solamao largon në Matje për momentin, provon ta mbajë aty Edon Asani. Tani mundësia për të dalë me Matje, çfarë mundësie për skuadrën e Elbasanit. Nga ky krosim i hidhur i Edon Asanit u mbeti aty topi, qendrore potente djathta e Ardit Hoxhajt. U ndal nga portieri që nuk bëri asgjë zgjat i duart për atë refleks, por i shkoi qendrora jo goditje. Ndërkohë që është ndalur pak çaste loja për çeljen e iftarit për gjithë ata që agjerojnë në këtë muaj të shenjtë të Ramazanit, me duart rokitje të tifozve në Elbasan Arena. Janë disa lojtarët në të dyja skuadrat. Patë një shansë të artë skuadra e Revil Dedes për të kaluar avantaj me Ardit Hoxhajn, goditja e cilit ishte qëndrore, undal nga portieri Ali Muçaj. Rasti më i rrezikshëm i kësaj sfide, nërko që do të rifiloj loja me këtë Rivën Jansore për Verde Blut. Me gjithë atë, këthe topi në shenjë fair play tek Lushnja, në këmbët se Ali Muçajt është.
Jemi live në MCN 24, kategorie par, emocionet e së cilës i kemi ndjekur hap pas hapi në shumë ndeshje, tre transmitime ditën e sotme, pas një jave maraton edhe në Abisnet Superiore, ndërkohë që në mesjavë rikthehet Kupa e Shqipërisë. Vertikalizimi interesant për Leo Melon, që lirohet nga presingu, niset Bredar Lila në anën tjetër, atje provon të shkoj topi, cili e ka mbritur, por pa i dhën do të vazhdimësi aksionit e ka prekur pa i fundit. Numri 14, Bledar Lila, ndërkohë që Elbasani duhet të bëj pa golashënuesin më të mirë të skuadrës ditën e sot me Bedri Greca, mungon për shkak të kartonëve. Rikuperohet topi, edhe njërë tjetër në limitet e zonës Lushnjës, krosimi largohet nga Kasmollari. Paolo Kasmollari ishtë lojtari Tomorit. Zaimi në qëndër e Don Hasani. Leo Melo, sërish kombinimi me Don Hasanin. Kthehet topi mbrapa. Pasimi i gabuar i Zaimit, Jerry Wilson ka rifituar dhe niset me shpejtësi tani. Preknica është i lirë në qendër, çon krosimin që vjen brenda zonës, kjo rove shat, topi mbetet aty, shkon në rrjet, realizon Lushnja, 0-1, numri 7, kalon avantazh, Orjen Murati, në minutën e 15. Festa e skuadrës e Lushnjës, pas një aksioni fantastik, nga djatha, arrin të finalizoj, pas një tentative për një rove shat të numrit 9 Preknicaj. Gjithçka nisi nga një pasim i gabuar aty i Zaimit. Topi që u rikuperua dhe me njerë Jerry Wilson e ftoi trajneri Magani duke e ditur që është i shpejt. Dhe nuk gaboi Murati për të kaluar në avantazh Lushnjën. Edhe njërë tjetër momenti. Ula shumë i lirë Preknica e aty brenda zonës që do t'ishte një super gol. Me gjitha të nuk është keq as ky për Lushnjarët. 0-1 në minutën e 15. Në daljen e partë rrezikshme arrin të ndëshkoj Elbasanin. I shkënjuar Dede, ndoshta nga mënyra si ishte vendosur skuadra e tij në atë moment. Hila provon tani të avancoj skuadra Elbasanit, por nuk ja del Dragoj, largon topin në këmbët e Bruno të Lushit është. Në mes fush tani kërkon kombinimin me Kasën. Hila, Zaimi e qarkullon Elbasani, Zaimi me të Lushin, dy shokët e repartit në qendër të mbrojtjes. E mban topin Bruno Telushi me këtë lëvizje me trup, shmangë Preknikaj në një moment, Dragoj rikuperon. Edhe njërë aty mbetet topi në limitet e vijës ansore, del fitues Elbasani, por lejon avantazhin tani gjyqtari sepse sinjalizoi asistenti për një faul. Leo Melo rikuperon edhe një tjetër, Don Hasani, pasimi në thellësi, Hoxhaj, Ali Muçaj, vendimtar këtë herë, nëse të parën, topi shkoj me fatë. Në dorë këtë herë ishte i zoti për të dalje, për të blokuar mundësin dhe rezen e Ardit Hoxhajt. Ky është autori golit, Orjel Murati. Edhe njerë pasimi i mirë, Hoxhaj u zgjat, por nuk arriti dot që të ndryshonte drejtimin e ati topi. Ndërkohë që Murati ka gjetur golin e parë. Lojtari i ri, 22 vjeçar. Pjesë korabit në gjysmën e parë të sezonit është transferuar tek Lushnja.
Magani, sakt në ndërhyrje. E nis me shpejtësi Salomao, pasimi në qendër. Leshi nuk arrin dot që të krosoj topin, e lë tek Salomao, shtyl lëvizshëm, provon ta nxjerr me të majtën. Shohim krosimin e tij që vjen, është i fortë në anën tjetër. Vjen Bledar Lila për ta mbajtur aty Elbasanin. Shohim krosimin e tij, vjen në qendër me kokë Leo Melo. Barazon Elbasani. Zgjat pak festa e Lushnjës në minutën e 19. Barazon shifrat në Elbasan Arena me Flores de Melo Leonardo. Një aksion i gjatë këmbgulës i skuadrës së Elbasanit që gjeti finalizimin me kokë nga Leo Melo. Një me një rezultati. Magani mendos të luajë mbrapa me Kasmollarin. E mban topin ai ka shqetësimin e Artit Hoxhajt. E ka Ali Muça i shkon. Nuk mund bënde dot asgjë portieri Lushnjës këtë herë. Kërkon Preknica, ndërkohë që i ka dhënë një goditje Zaimi për të mos u interesuar për topin, kërkoi që ti bllokonte vetëm rrugën kundërshtarit. Qëndron ky faull. Kërkoi të nisej me shpejtësi. Shohim edhe një momentin. Krosimi Salomaos në anën tjetër shkoi. Bledar Lila e rikuperoi më njëherë topin. Krosimi interesant i pambuluar nga dy qendërmbrojtësit që nuk u morën vesh me njëri tjetrin për të markuar. Leo Melon në këtë mënyrë me kokë arriti ta çonte topin në rrjet. Leshi! Jep udhëzime edhe në Vildete për Dëtit. Kërkon që ta luaj topin për para kasa dhe jo me pasime në mbrojtje. Topi gjatë. Kërkim të Leo Melos, pak i fort është, përfundon jashtë, rivën jasore për Lushnjën. Autori golit, Leo Melo, gjeti golin e 10 në këtë sezon. Sulmues shumë interesant që aktivizohet edhe pas shpinës së sulmit. Një lloj fantazisti, mund të bëjë disa role. Magani. Jerry Wilson rikuperohet topi, fiton këtë faull Edon Hasani. Minuta e 22 e sfidës në Elbasan Arena. Elbasani Lushnja 1-1. Kërkohet pasimi gjatë në kërkim të Ardit Hilës. Shumë i fort ishte, përfundon në duart e portierit Ali Muçaj. Kasa, Salomao, Hasani, shmang bukur Matjen, provon të nisë në thellësi, Ardit Hoxhajn, nuk ja del dot, rikuperon Kasmollari, topi ti në mesfush, edhe një tjetër është Elbasani, Leo Melo i hap këmbët mirë, topi shkon tek Leshi, Ardit Hila provon të nisë Hoxhajn, një tjetër Ardit që zotron topin, luan mbrapa tani me Leo Melon, Salomao. Vjen krosimi interesant me të majtën, largohet, provon Hila, fluturim thi, të goditje, edhe njërë tjetër, është aty Elbasani, Ardit Hila, sërish ai, ish lojtari Tiranës në superiore, vendosi të rikthehet në qytetin e ti, shohim të krosim, që ndalet në duart e portierit. Niset në anën tjetër, Erjon Dragoj, pasimi në të majtë, tek Murati, autori golit parë, në duelin me Lilën.
kërkon ta lërë në vend për të futur nga qendra, shkakton faul. Lila, topi është për Lushnjën. Fokusohet edhe portieri Totoshi, kërkon përqendrim e vëmendje nga skuadra e tij. Në këtë goditje standarde do të kërkojnë të shfrytëzoj shtat lartësin e Preknicajt apo edhe dy qendërmbrojtësve. Skuadra Lushnjës vjen edhe Dragoj për të ndihmuar, për shtuar centimetrat, për të përfituar ndoshta nga një top drejtues dytë. Çojmë krosimin. Është Magani që e fut topin qendër, largon Bruno te Lushi. Leo Melo i hap rrugën topit, megjithatë është në këmbët e Lushnjarëve. Murati. Jerry Wilson. Kombinon në të djathtë Kasmullari, është devijuar topi, ka goditje nga këndi për Lushnjën. Fokusohet për një çast portieri, ndërkohë që në këtë sfind është asistente Ediena Kapxhiu. Krosimi në qendër të zonës, largohet rreziku nga Zajmi. Endri Magani preferon të marrë këtë rivënie anësore. Pasimi i mirë përpara. Çojmë krosimin, devijohet sërish, edhe një tjetër këndore për Lushnjën. Kërkon që ta nxjerr topin skuadra e tij, Neville Dede. Në anën tjetër, me topin e duar është Endri Magani. Kali! Është një skem kjo që niset shkurtër për Matjen. Nuk arrin do të akrosoj në momentin e parë, edhe një tjetër tek Magani, që duke se ka mbajtur brënda vijave në atë anësore, por shko në fundore topi i takon portieri Totoshi. Provon ta qarkulloj Elbasani, e lëm brapa Hila. Telushi, pasimi gjatë në kërkim të Leshit, që duket se pozicionohet mirë për ta kthyer topin lehtësisht në duart e portierit. Shkon Dragoj, e lë topin në qendër për Matje. Akoma më brapa te Kasmullari. Tani është kapiteni Ruço, që provon të nisë një top qatë për Gjerin. Largoj topi, kërkojnë një faul. Kërkon faul Dede për atë përplasje që lojtari Lushnjës i bëri atit Elbasanit, që arbitri të përdorë të njëjtin standard ashtu si pak qaste më parë kur dha faul. Ndërkohë që këtu Lila largon topin dhe fiton këtë faul. Ishte Kananaja i që luftoi aty për ta mbritur, i pari nuk ja doli dot zgjati këmbën. Telushi avancon me topin këmbë, vertikalizimi i mirë për Artit Hilën që nuk merret vesh me Lilën.
Dragoj. Nuk e nxjerr dot topin, rikuperon te Lushi. E le tek Hila. Në qendër Kasa. Zaimi. Një pasim i rrezikshëm tani që ndalet nga Kasa. Ka mbetur i dëmtuar Jerry Wilson, megjithatë topi është në këmbët e Elbasanit. Shkoi tek topi Kasa, ndërkohë që ndalojnë arbitri për t'i ardhur në ndihmë numri 13 të Lushnjës. Nuk ka asgjë serioze, topin e ka Elbasani tani. Pasim interesant për Leo Melon, që e mban brenda vijave, por Dragoj i blokon hapsirën për ta zotruar sërish topin, autori golit barazimit. Në minutën e 15 realizoi Lushnja me Muratin dhe në të 19-ën barazoi Elbasani. Topi në mes fush, kërkojnë një prekje me dorë tek Elbasani. Do të dalojë avantazhin për një faull që ishte në dëm të Preklinsajt. Magani vjen krosimi që largohet tani nga Zaimi. Leo Melo me kokë. Nuk e mrin dot Ardit Hoxhaj. Magani rikuperon vetëm për një çast. Topi takon Elbasani tani. Ky është momenti. Do ta pa një faull në dëm të lojtarit Lushnjës, por pastaj u prek topi me dorë. Rikuperoj topi, pa fall tani. Me këtë lëvizje, edhe një tjetër, vazhdon loja. Në anën e majtë, Murati ka përball Hilën, ka mbetur i dëmtuar Ardit Hoxhaj. Minuta 31 edhe 15 minuta vërsisht nga fundi pjesës parë. Jerry Wilson niset me shpejtësi, nuk ka asgjë tani, loja vazhdon. Rikuperon topin Elbasani te Lushi. E hap mirë tek Salamao. Pasimi i tij më tej për Ardit Hoxhajin, që ka parë lëvizjet brenda zonës, megjithatë zgjedh luaj me Don Hasanin në dalje. Hila Hasani. E aplojën në anën e djathtë, aty ku ndodhet Bledar Lila. Topi kthyer tek Telushi, ndërkohë që Jerry Wilson vazhdon të jetë i shtrirë në fush. Elbasani po sulmon. Vjen krosimi, largohet nga Kasmullari. E Don Hasani! Super gol e Don Hasani! 2-1 për Elbasanin. E çuditshme se si mund qëndroi Kaçiaku pasi ka realizuar një super gol. Për mbysje Elbasanit në minutën e 32, perla e Don Hasanit e jashtëzakonshme, e djatha fluturim këti për ta çuar në rjet. Çfar goli ka realizuar e Don Hasani. E tyra ngrit e Gukash Maganit dhe protestat e shumta për faktin që nuk u nda loja në momentin kur Jerry Wilson ishte i shtirë fushën e lojës. Janë nxehur gjakra tani mes disa lojtarëve, ndërkohë që ky është super goli i Don Hasanit.
2 me një rezultati. Dhe shkojt me karton të verdh Bruno Telushi dhe kapiteni me sa duket. Edhe Rucho për faktin që Topi nuk doli jashtë nga ana Elbasanit. Telushi që shkon të sqarohet edhe me Gugash Maganin. Me një rezultati, Rucho dhe Telushi u ndëshkuar me karton të verdh, me polemika për aksionin e zgjatur të Elbasanit. Edhe pse do duhet ishte arbitri që ndoshta do ta ndërpriste aksionin, por dëmtimi Jerry Wilson nuk ishte në kohë, kështu që për këtë arsye vazhdoi loja dhe e Don Asani realizoi një super gol. Rucho, Dragoj, kse e topi mrapa, Bruno Telushi, Totoshi, kombinon me Telushin. Zaimi, Hasani, rikuperon topi, Preknicaj, provon të shkëputet me të djathtën, vjen edhe njëherë Xheri, shumë i shpejt, ka goditje nga këndi për Lushin. Edhe njëherë, çfarë djathte nga Edon Hasani. Goli për mbysjes. Shohim tani këtë goditje nga këndi për Lushin. Vjen krosimi, është i fortë dreshtues dytë, e ka në duar portieri Totoshi. Duke sjell qetësi në radhën tentative. Edhe një tjetër momenti. Rucho ishte aty për ta shqetësuar, nuk ja doli do të ambrinte topin. Zaimi. Telushi. Topi është i fort. Nuk e mrin do të Saramao. E nisë me shpeci Lushin, aktori vërnja asore, Magani. Luan mbrapa me Kasmolarin. Ali Muqa. Provon të dalë me këto pasime Lushin. Magani. Ka shqetësimin e Don Asanit, ka faul. E një stopin Kasmolari, tek Dragoj. Matje. Jerry Wilson rikuperon topin, por është i fort Leshi duke ja rëmbyer. Leo Melo është i lirë në qendër, vendos luaj me Hasanin, disi
më i tërhequr për të bërë pasimin më të sakt. Telushi. Edhe njërë tjetër Telushi këmgull me tjetin pasim tek Kasa. Zajmi. Pasimi gjatë dhe të Salamaos nuk e mrindot. Rivën jasore për Lushien. Dronduar tani i takon Elbasanit. Hasani, autori një super, super goli për të përmbysur ndeshjen në të djathshëm dobi tek Bledar Lila e kërkon Ardit Hila. Me këtë finte, lëviz mirë, vjen krosimi interesant. Largon aty Tabaku. Kasa. Salomao. Ndërhyn me kokë Magani edhe pse i shtrin fush. Po nuk ja del dot ta mbaj topin skuadra Lushnjës se ka edhe njërë tjetër Elbasani. Arsen Kasa te Lushi e gjen korridorin mirë në të djathtë për Bledar Lilën. Te Lushi. Ishte Hila Mfali, ai që luan mbrapa me Zaimin. Edon Hasani. Kombinimi me Salomaon në qendër. Leshi nuk e ka mundësinë për të provuar portën. Qarkullohet topi tek Lila, mjaft mirë lëvizja e tij. Dragoi e priti deri në momentin e fundit për t'ia larguar nga këmbët atë top me të cilin mund të ishte shumë i rrezikshëm. Bledar Lila. Telushi. Salomao. Edon Hasani ka lëvizje për para. Topi është i fort në kërkim të Ardit Hoxha i del, portieri Ali Muqa edhe njërë tjetër për të ndalur aksionin e vëndazve. 5 minuta nga fundi i pjesës parë, Elbasani 2, Lushnja 1. Jerry Wilson është i shpejt ai, e lë në vend Salomaon pasimin qendër. Mund provojë të djathtën. Vjen goditja që bllokohet nga Zaimi. Provoi Kananaj. Tabaku, krosim interesant, nuk ja del dot Murati që ta mbri atë top, ndërkohë që nuk e mban dot brenda vijave Totoshi, ka goditje nga këndi. Duket se ka qenë devijimi Lilës. Minuta 41 këtu në Elbasan Arena, shohim edhe një herë momentin. Pretenduan për pozicion të parregullt, shumë e vështirë për të kuptuar nga shpejtësia e aksionit. Megjithatë, nuk e mbajtën dot. Duhet të kujtoj që nuk ka VAR në këtë ndeshje. Krosimi brenda zonës. Çfarë ka humbur Tabaku, por e ndali lojën arbitri për një faull në sul. Mundësi e artë, edhe njërë tjetër shkoj topi në shtyllën e dytë. Duket se ishte një goditje me kokë nga ana e kapitenit Rucho, dhe pastaj Tabaku nuk e mbriti dot për ta devijuar drejt kuadratit. Megjithatë, nuk do të vlente pasi më njëherë erdhi vërshëllima e arbitrit Albert Toda. Po afrohemi dal nga dal fundit të kësaj pjese të parë që ka qenë mbushur me emocione të shumta. Kaloi në avantazh ekipi i Lushnjës në minutën e 15 me anë të Oriel Muratit, ndërkohë që Elbasani përmbysi shifrat e golin e Leo Melos dhe të Edon Hasanit. Rikuperon topin Ardit Hoxha i tani mjaft mirë. Lojtar që përveç se bën detyrat përpara, ndihmon edhe skuadrën. Mbi vije ka mbajtur topin dhe ka arritur të fitojë këtë goditje nga këndi, duke ia përpjasur topin Endri Maganit. Një shans për Elbasanin tani. Nga një raport në tjetërën ka pasur ritëm ndeshja, edhe pse ka pasur moment edhe pasimet gabuara për shkak të mbi popullimit mes fushës. Shohim krosimin.
Gila në shullës tyt nuk e mrin dot, me gjitha të topi mbetet aty, Leo Meno e cen, edhe një tjetër në qëndër, largon Rucho, vrapon Ardit Hila, rini pari të topi, te Lushi, tani ndalet loja, sepse është një lojtari Lushi njës brënda zonës, nuk vazhdo në aksioni. Lëvet Magani aty, ka marrë një goditje ndoshta. Edhe një tjetër krosimi. Nuk e mbritën dot. Këmbulli Leo Melo. Ndoshta i top që mori në fillim, Magani mund ta ketë kapur me trupin e lirë, sepse nuk u duk në një goditje shumë e fort. Në këmbët e Elbasanit është topi që e humbetet, dorëzon me shpejtësi tek Jerry Wilson. Mbrapa tani Ali Muçaj, kërkon të gjej prek Nicajn, e kësen mbrapa me kok, Zaimi. Kërko që ndodhet në stol, Mikel Canka, për skuadrën e Lushnjës, Tisha Duka, lojtarë që mund t'japin kontribut, në pjesën e dytë, topi është shumë i fortë. Lëviz mirë tani me topin në Matje. Dragoj. Provon të shkëputet nga qendra. Gjen ndihmën e Tabakut. Kasmolari. Magani është në gjusë më fushën në kundështare, Jerry Wilson nuk arrin do të pasoj topin si që duhet, e rifiton Elbasani, mundësia kundër sulmit, me gjithë ata nuk ka shumë forcat, shumë ta provon të shtoj tani lojtare, 3 minuta do tjetë shtesa, rikëthe Jerry dhe rikuperon gabimin e ti. Dragoj. Leo Matje. E apljojën në të djaftë, Magani është aty i lirë. Ka parë lëvizjet e shokve skuadrës, fton në thelësi Qerin, që ka marë këtë ndërhyrje nga Salomao. Rivën jansore për Lushnjën. Magani luan me Matjen, devijohet sërish a i krosin, edhe një tjetër mbetet në sulm Lushnja. Tabaku, krosimi Maganit, kërkon të kapë në befasi, prapa vijën, Dragoj, e ullë topin, provon me të majtën, është blokuar gjithë shka, mundësia kundërsurmi tani, por Dragoj, rikuperon edhe njërë tjetër, mjaftë mirë, Kasmolari, e në shtynë topin më përpara, tek Kananaj, në të majtë, është Murati, autori golit parë, për balë Lilës, provon të alërën vënd, e në zjerë topin me djathën, në qëndër tani, kërkohet kombinimi me njëri tjetërin, largohet rreziku, me gjithë datën, dohet aty Lushnja, me topin këmë, vjen kjo goditje e blokuar. Leo Melo, provon të njëse tani Elbasani, edhe një tjetër me Edon Hasanin, autori një perle për të përmbysur të ndeshje. Leo Melo, Salomao, luan brapa me Zaimin, të Lushi. Kasa, Hasani, pasimi gjatë në kërkim të Ardit Hoxhajt, që provon të ullë, ishte leshim falni, Ardit Hoxhaj ishte në anën tjetër. Magani, Matje, fton edhe njerë, Endri Magani në të tjathë, por ka shumë lojtare Elbasani, aty që bën pressing, me gjithë atë, arin ti shpëtoj mullimin me këtë top të zgjuar të Tabakut, pastaj Jerry Wilson nga bon gjithë shka, dhe te Lushi me eksperiencë luan brapa me portierin, janë sekundat e fundit të kësaj pjesët parë. Te Lushi, pasimin qëndër, Leo Melo, Arsen Kasa, efton dede që ta pasoj topi në të majtë, aty e qonë tek Salomao, Edon Hasani,
Leo Melo e qarkullon Elbasani tani në pritje të vërshëllimës. Arbitri Doda për këtë pjesë të parë. Leo Melo nuk ka më kohë, mbyllë këtu pjesa e parë 2-1 për Elbasanin ndaj Lushnjës me përmbysje në këto 45 minuta. Goli realizuar në fillim nga Murati në minutën e 15, pastaj Elbasani barazoi me Leo Melo në të 19-të dhe 32-ën. Super goli i Edon Hasanit. Skuadra shkoi domate shpeshjes për të rikthyer për pak çaste me pjesën e dytë.